Nereden geldiniz? Sakarya'dan geldik. Biz Sakarya'dan Türkiye'den evet. Kosova nasıl buldunuz? Kosova'ya biz daha önce de geldik. Biz zaten buralıyız. Aslen buradan göç etmişiz. Ee, Türkiye'ye. Burası bizim zaten bir memleketimiz sayılır. Biz Maç buralı tahmini hissediyoruz. nasıl dedin? Maç tahmini Türkiye çok güçlü şu sıralar. Çok güçlü. Çok güçlü. Ee, Kosova da güçlü. Kosova da güçlü ama Türkiye biraz daha ağır basıyor. Kim kazanacak eminim? Kim kazanırsa biz kazanacağız. Fark etmez En bizim iyi. için. En iyi Türkiye şu anda. Türkiye hem Kosova. Biz hem Türk'üz hem Kosova'yız. Biz Mitrovicalıyız. Şiptar yok. Şiptar. Tamam. Teşekkür sağ olun. ederiz. Size sağ olun. Ne demek? Zot. Milion. U që more po shetni tu Je në stres. 400 euro një? So, 400 euro. çfarë? Ti ki pare? Gjithë. He. Zot, je në Unë stres. Ke në Po, stres po, të madh. po, po. Erdhe me një vrap O, të madh. zot i madhe. Tregon se çka ndodhi. Mas pari, i kom dy bileta VIP. Për mu e për djalë, o zot. E, Faleminderit FFK-s. Për ndryshe, isha ma herë ti bona 2-3 xhiro, disa intervista i dhash. Kur shkohet sa në studio, se s'di çka, ku i kom, si kom, bë, hop, edhe të nga, dola jashtë, A mos menduar mi se shoh të ka hupën erdha. dikon, a? Kur më pyete ti me ma bu një intervistë, thash, s'muj, thash, se më ka hup, e, qishtu ashtu, kur po më thirr kolega, po më thot ka ronë në studio. O, zot bre, çfarë A të do sigur me fitu Kosovën? O, dy betona! O, dy betona! O, zot, kur kujt s'ja uroj këtë stres 5 minuta që e pata. Zemra këtë më çu, Kosovë të du shumë. A po mendon O, se ka zot me i fitu madh. Kosova tash pas ndeshjes? Po me- me jam, Turqinë? e kam një bindje të thellë, jo veç si fan si Kosovës, po si njohës i futbollit, prej kvalitetit, cilësisë, momentumit, e shekullit që është shekulli 21 shqiptarëve, jam i sigurt që fitoria është e Kosovës 2 me 1, për ma tepër, kom thonë gjithë, Kosovë, e, shqiptarët janë e, do me thonë shekulli 21 i shqiptarëve, bile bile, edhe mu bo lufta e tretë botërore, mas luftës e tretë botërore, shqiptarët kanë me udhëheq dynjan. Kështu që shqiptar kudo që jeni, kudo që jeni shqiptar, Edhe na ja tash urojna jena, prej kamera. bravo, tash jena fitoren bashkë. edhe Forca Shqiptare, Kosova. Shqipni Kosovë, kush i thot vetit shqiptar, që njët shqiptar, merr frymë një herë shqip, krejt jena për Kosovën, sepse Kosova përfaqëson krejt shqiptarët në Amerikë. Joseph Diogardi na pret, we coming to USA, God bless USA. Tung tung. Super. A po na tregon prej cilit vend kohë? Uh, na jetojmë në Gjilan, kam marrë prej Gjilanit. Okej. Ë, Qysh po e priton atmosferën? Ndjenje e papërshkrueshme, sinqerisht me ta, ne kena përcjell Kosovën gjithë ka ku ka lujt, do e fillu me Haitin lojën e parë, e Malta, e Finland, në Turqi, gjithë ka që ka lujt. Është krenari shumë e madhe dhe po besoj që është momenti jonë se të vjen një moment edhe duhesh me shfrytzu, po besoj që kemi fatin shumë sot edhe shkojnë në botëror, Ku keni më kështu lojën? në stadion. Okej. Sa po e parashikoni rezultatin? Ma, me rëndësi është fitoria, asgjë tjetër. Fitoria dhe Po një parashikim nesër më nxjerr biletën për Amerikë. Çaq, faleminderit. faleminderit shumë. A po na fol pak qysh kemi prit sot lojën? Qysh po e sheh atmosferën? Atmosfera veç ka nisë me qenë fantastike këtu, edhe miq tanë turq pas kanë ardhur tifoz në mas, po shihen në shesh, o shkru me fituna sonte. Pa, pa, pa. Edhe turqit duhet me na lon pak, po mendoj, më shumë na duhet neve fitoria se Turqisë. Me shumë respektin që kemi për ta, duhet pak me na bo një farë një farë shtymje. Prat rezultati. Dy me ne, kam thonë edhe mram. Dy për neve, edhe po dalim atan. Mundet me qenë një moment absolutisht historik për neve, edhe me ju fut në sallon e në shtëpi krejt miliona miliona njerëzve dhe në shtete që s'na njohin edhe ata që s'na durojnë fort, me sport, me art, me kulturë, me muzikë, krejt këto janë elemente që dëshmojnë që Kosova është për një me, që projekti për Kosovën shtet ka qenë për një me. Ku keni me kështu lojën? Lojën me këqyr, i më kanë premtu do miq me ma gjetë një bilet, alo s'kam bilet, ose në stadium, ose, ose diku me miq në një lokal, ose në një studio, më kanë ftu në disa vende me shku me parë lojën në një studio televizive. po. Faleminderit, të lësh mirë. Kënaqësi, urime fitoria. Qysh kemi prit sot rezultatin? Sa jetë entuziast për këtë lojë? Uh, rezultatin që shko me prit. Për pika e parë mas pari është që na me, me fitu krejt e kena dëshirën. Uh, sa është e mundshme tash duhet me këshyr atje në fushë. E tjetra që është shumë e rëndësi duhet të jemi real, jo me qenë euforik, se edhe Turqia ka lojtar shumë të fortë. Mu nuk më intereson as pak çmimi i lojtarëve sa është çmimi i tyre i lartë atje, e joni më i lirë, i lojtarëve. Është me rëndësi në fushë na me fitu. Aty duhet me jatë gjithçka do të thotë maksimumin, edhe shpresoj që duhet me fitu na. Duhet me fitu pa tjetër se është historike për ne. Edhe është një lloj pavarësie e dytë për Kosovën. Nëse plasohen në kampionatin botëror në Amerikë. Po besoj që Kosova ka me fitu real, lojë që është e mirë, bre. S'ka për më të mirë. Na jemi populli më i mirë në botë, definitivisht. Për çka të dush. Veç se duhet me qenë bashkë, bashkum, një ka një dhe kena me shku përpara. Qysh po e parashikon rezultatin? Uh, rezultati ka me qenë, në fakt loja ka me qenë, besoj që ka me qenë e barabart në të dy palët, 2-1 ka me fitu Kosova. Kosovë tonë kisha losë. Faleminderit shumë. Kjo ardhur për me të shku ndeshjen. Për pa ndeshjen, po tifozlik se bileta s'ka. S'ka bileta. Jo, s'ka, s'ka. U, Do pritësh këtu në shesh do Në shesh, në shesh, në shesh. Çfarë ndjenjë është më orë prej Tiranës edhe me pa një ndeshje? Ka gjë më e bukur, s'ka gjë më e bukur. A do e kish premtimin se do fitoj Kosova? 1-0 fiton Kosova. Golin do ta bëjë Don Zhegrova. Pjesë dytë. Pjesë dytë. X1, X1, X1. Do mendosh se ti X1. do qëllosh rezultatin. Po po, 1-0. E faleminderit shumë. Ciao. Ankara'dan geldim merhaba. Ankara'dan. Bugün mü? Ya Dün geldim. dün geldi. Evet. Maç tahmini nasıl dediniz? Yani maç iki kardeş takım. Birbirine fazla şey yapmayacak gibime geliyor. Normal yumuşak bir maç olur. Sert maç olmaz. Yani uzatmalara gider diyorum. Orada da artık kim Kim kazanır? Kim kazanırsa. Kim kazanırsa ikisi de kazansın fark etmez. Kosova'yı nasıl buldunuz? Kosova çok güzel yer. Sakin yer, insanları iyi. Daha önceki geldin mi Kosova'ya? Bir kere daha geldim. Kosova'yı seviyorum yani. Güzel. Çok, Güzel bir şehir. Çok sağ olun.